Gjugata e shkallës e parë në shkodër e kishte shpalur të pafajshëm duke rëzuar akuzat e ngritur e ndajti por në orët e para të mëngjesit të sëdjeles, policia gjatë finalizimit të operacionit koduar kasnet zvuri në pranga një së shtatë vjeqarin Lazer Qukaj. A ishte shpalur në kërkim pas i nga Qukata e shkallës e parë në Shkoder, ajo jo apelit për krimet rënda në 19 prill e deklaroj fajtor bazuar në provat e paracitura dhe dënoj me 21 vite burg për veprat penale, vrasje për gjakmarë e kryer në bashkëpunim dhe mbetur në tentativ, si dhe prodhime mbajtje paljetarën ve luftarake municionit. Ka qënë Prokuroria Krimeve të Rënda në Tiran që me datën 20 pril në zorin dhe 27 vjeqarit urderin për ekzekutimin e vendimit të qukatës sa apelit për krime të rënda, por cila është historia Lazer Qukaj dhe Simori mori rril në gjarja rënd që në thelb kishtë gjakmarjen. 27 vjeqari në pril të 2014 u arestua së bashku me 29 vjeqarin Gjerë Qukaj, këto shqedas në 9 prill të 2014 në vëndin e qojtur ura e kasnecit në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë tentuar të vrasin për gjakmare e shtetasin një këproj 16 vjeq, i cili nga kjo atentat mbeti i plagosur let në shpatullën e majt. Historia i ka rënjët edhe më të thella në konfliktin mes këtyre dy familjeve, pasi më herë që ndronë vrasja Maria Qukajt dhe gjyshjit të saj Kol Qukaj në qërëshorin e 2012-ës. Në, 2012, në arën ku punon të 17 vjeqarja me gjyshin e saj, punonin edhe antartë të tjerë të fisit Qukaj, kur një bërshëri plumbash doli nga shkurët vetëm pak metra larg arës dhe i mori jetën fidhimi shtëmarijas e më pas gjyushit të saj. Dëshmitarët thonë një nasokohet se ekzekutimi vajzës ishte më shumë një gabim pas i gjakësit e nga truan me djalin e shtëpisë të qukajve. Policia shpalli për njari në 4 vite më përparë në kërkim 3 antarë të fisit proj si autor të dyshuar të masakrës në fshatin Kasnec. Mes dy fiseve konflikti dhe përdorimi armëve kishtë njësur për një viva ditë të ujtë pasi ato jetoni në fshatin kjerë të njësis administrative të pultit pra njëra tjetërës. Në korriku e 2010-ës, Gjok Qukaj kështë vrarë ndo të sprojnë për vijen vaditëse, pasi debati me spalve dhe në përdorim të armëve.